Prokurorët kryejnë hetime pasive. Kritika u bë nga ministri i drejtësisë Nasip Naço gjatë raportimit në Komisionin e Ligjeve. Shkeljet kanë të bëjnë pasi prokurori ka vendosur mos fillimin e procedimit penal, ndonëse të dhënat e para janë të mjaftueshme për të proceduar me fillimin e ndjekjes penale. Në kallëzimet e paraqitura nga shtetasit, kallëzohen persona konkret për vepra penale konkrete dhe nga prokurori nuk është bërë asnjë verifikim për të vendosur mos fillimin e procedimit me arsyetimin se nuk ka bazë ligjore dhe provuese. Ndërsa ish-ministri i drejtësisë Eduard Halimi kërkoi sqarime në lidhje me politikën e qeverisë për aplikimin e masës së sigurisë arrest me burg ndaj personave që kryejnë vepra penale me mas dënimi deri në 5 vjet burg. Kam këtu përpara, po e lexoja për të qenë korrekt edhe me media, letrën e ministrit të brendshëm drejtuar presidentit për 65 gjyqtar për të filluar inspektimin dhe verifikimin për 65 gjyqtar, shumica e të cilëve sipas letrës që është në media, kanë dhënë mas arrest në shtëpi apo masa të tjera për nenin 2783 që parashikon një mas dënimi nga 1 deri në 5. Tani pyetja ime është, rekomandimet tuaja janë në emrin e ministrisë dhe ministri brendshëm s'di gjë, apo janë në emër të qeverisë dhe përsëri ministri i drejtësisë nuk është informuar mbi ligjin dhe të drejtat që ka? Ministri brendshëm, falë. Zoti Tahiri është antar i kabinetit, siç jam dhe unë, rekomandimet i kam bërë qeverisë të cile i kam miratuar, tashmë jam bërë prezent prokurorit të përgjithshëm dhe janë në publike, po flasim për dje dhe nesër dhe nuk po flasim për letën e Zotit Tahiri që fletë për par dje. Kush është tronditur nga letër e Zotit Tahirit, në base do të rritë dhe pa gjumë, sigurisht që shteti është në këmbë, ne do t'i verifikojmë rast pas rasti. Kjo është hera e parë që në Komisionin e Ligjeve, fillimisht raporton Ministri i Drejtësisë, ndërsa prokurori një ditë më pas.